Midis shumë pikave të errta të zbuluara gjatë hetimit që Report TV po zhvillon mbi procedurën e privatizimit të 26.000 metrave katror të ish kompleksit Partizani që Sali Berisha në vitin 2009 ja ka dhënë dhëndrit të tij Amarbër Maltezi dhe një grupi ish pronarësh të pretenduar, një nga faktet më skandaloz është një inspektim që Sali Berisha urdhëroi kundër generalit Vladimir Qiriazi, atëherë komandant i komandës mbështetëse, i cili refuzoi të nënshkruante kontratën e shitjes të cilën ai e cilsoi të palishme. Inspektimi u besua Departamentit Antikorrupsion të Kryeministrisë, në atë kohë i kryesuar nga Uert Bylykbashi, i cili sot paraqitet në krah të Ulzim Bashës si pjesa më e re dhe e shëndetshme e Partisë Demokratike. Në fakt, një nga dy inspektorët e emëruar nga Uert Bylykbashi është pikërisht një nga ish-pronarët. Pra inspektimi qeveritar mbi procedurën e privatizimit realizohet nga një zyrtar që do të përfitonte nga privatizimi. Siç mund të shihet nga ky dokument i nënshkruar nga Uert Bylykbashi, një nga dy inspektorët quhet Ilir Kadiu. Ilir Kadiu, atëherë 32 vjeçar me origjinë nga Durrësi, është njëkohësisht një nga 27 trashëgimtarët e familjes Begeja, që bashkë me Jamarbër Maltezin duhet të përfitojë nga privatizimi i kompleksit sportiv. Ilir Kadiu emërua inspektor pranë kryeministrisë në datën 10/2008, pikërisht në kulmin e procedurave të privatizimit dhe ka qëndruar në detyrë deri në ndryshimin e qeverisë në vitin 2013. Që është i njëjti person duket se nuk ka dyshim, duke krahasuar këto dy nënshkrime. Në dokumentin B kemi nënshkrimin që Ilir Kadiu vendos në raportin e tij të datës 24 prill 2009 pas inspektimit të kryer në komandën mbështetëse dhe me të cilin si inspektori antikorrupsionit të Këshillit të Ministrave arrin në konkluzione që mos kryerja veprimeve të mësipërme në tejkalimin e afateve të parashikuara në aktet ligjore dhe nënligjore përkatëse ngarkon me përgjegjësi drejtuesin e komandës mbështetëse zotin Vladimir Qiriazi. Dokumenti A është nënshkrimi i prokurës së posaçme me të cilin Ilir Kadiu, si ish pronar dhe përfitues i pronës të ish kompleksi Partizani, delegon Jamarbër Maltezin për ta përfaqësuar atë, duke i premtuar 5% të truallit të tij në rast të privatizimit. Pra Ilir Kadiu nuk vepronte vetëm për vete, por edhe për të garantuar një pjesë të pronës që duhet ja dhuronte pastaj Jamarbër Maltezit si shpërblim. Report TV kërkoi një ekspertizë kriminalistike mbi dy nënshkrimet, pa dhënë asnjë detaj mbi temën e investigimit, dhe konkluzioni i ekspertit që ka studiuar dy dokumentet nuk lë hapësirë për asnjë dyshim. Ai konfirmon që nënshkrimet në emër të shtetasit Ilir Kadiu, objektet të ekzaminimit të emërtuara nënshkrimet e grupimit A dhe nënshkrimet e grupimit B janë të shkruara nga i njëjti person. Në maj të vitit 2009, sapo ka marrë në dorë konkluzionet e pavarura të arritura nga inspektori Ilir Kadiu, drejtori i departamenteve të kontrollit antikorrupsion në Këshillin e Ministrave, Uert Bylykbashi, dërgon një shkresë zyrtare tek Ministria e Mbrojtjes, me të cilat akuzon general Vladimir Qiriazin për një seri shkeljesh dhe kërcënon për një pagesë të mundshme të dëmeve të shkaktuara buxhetit të shtetit. Urdhëron ministrin për të nënshkruar kontratën për shitjen e kompleksit Partizani brenda 5 ditësh, në favor të Jamarbër Maltezit dhe trashëgimtarëve të tjerë, dhe gjithashtu urdhëron masa të menjëhershme disiplinore ndaj generalit Vladimir Qiriazi. Generali Qiriazi u transferua nga komanda dhe në vend të tij u emërua Xhemal Gjunkshi, që brenda 34 ditëve firmosi pa hezitim dhe pa asnjë kontroll transferimin e kompleksit Partizani tek Jamarbër Maltezi dhe trashëgimtarët e tjerë. Në vitin 2011, Berisha dhe ministri i mbrojtjes Arben Imami dëbuan nga forcat e armatosura generalin e ndershëm Vladimir Qiriazi, ndërsa Xhemal Gjunkshi, pasi u emërua shefi shtabit përgjithshëm, arriti deri në kuvend si deputet i Partisë Demokratike.